Pak dit pasi mësoi se Maria është vajza e saj, Sasha Ruseva ka kërkuar që e bija t'i kthehet sa më parë. Ajo deklaroi se e braktisi vogëlushen kur ishte vetëm 6 muajshe, pasi ishte shumë e varfër për të kujdesur për të. Ruseva foli për CNN në një studio televizive në kryeqytetin bullgar Sofje. Pyetjes së gazetarit se si e njohu grekun Kristos Salis, Ruseva ju përgjigj me një tjetër pyetje: kush është Kristos Salis? Ruseva vazhdon duke thënë se ajo nuk ia la vajzën çiftit grek, por një tjetër gruaje. Një grua mu afrua dhe më tha që ishte bullgare, më tha se nëse doja mund të kujdese ajo për gocën time dhe se mund të kthehesha ta merrja më vonë. Më dha numrin e saj të celularit dhe kur u kthyem në Bullgari, e telefonuam, por celulari ishte i mbyllur. Kjo ngjarje u zhvillua gjatë vitit 2009. Sasha mban mend shumë pak detaje të asaj gruaje. Nuk e kam idenë se si e ka emrin, nuk e pyeta asnjëherë dhe as nuk ma dha ndonjëherë. Kishte flokë të verdhë, të lyer. Policia po heton Sashan dhe burrin e saj pasi dyshojnë se ata shiton vogëlushen. Por mamaja Marias e ka mohuar këtë fakt duke thënë se nuk do ta shiste asnjëherë fëmijën e saj, për të cilën u kujdes gjatë 7 muajve të parë të jetës. Ajo gjithashtu ka një mesazh për gruan, e cila premtoi se do të kujdesë për vajzën e saj. Dua t'i them asaj gruaje se dua të më kthehet fëmia. Kur ta shita fëmijën? Ti më the se nuk ishe fëmijë të tut dhe se do të kujdesesh për vajzën time. Kur më dhe para për të? Përse gënjen? Maria u gjet gjatë një bastisje të forcave të policisë në një kamp rom në qendër të Greqisë javën e kaluar. Policia bastisi kampin në kërkim të armëve dhe drogave, deri në momentin që pan vajzën e vogël rreth 5 vjeç, me flokë të verdhë dhe sy bojqielli. Mënyrë pasi verifikuan se ajo nuk kishte lidhje gjaku me çiftin grek që kujdesej për të, policia filloi kërkimin për të gjetur maman biologjike të vogëlushes.